una solenne questione. Bravura. Hanipini. Hanipini ora chas. Per ciacali nate ero che strassi di nas. Hanipini ero bene. Bushni dzeve bushni anka. Tu pa brevu jeti dreka milioneri uzuri darka. Hanipini ero bene. Bushni arke bushni dzeve. Gjer sa pobu i bujar të përgjigjet pe qelen. A i ron për zotrin ty. Pune ti a djer sa balit, është kafshit për gojë duen. E rok të goja e qakalit. Shtyqë zotrin, s'ka më mirë, lumëturie e begati, e gurdje në shanhalin bërë një Hani pini e rëmbeni është koha e qakejnë. Hani pini e rëmbeni është bote maskarejnë. Hani pini bidni mblidni gjitha aksione monopole. Ekselenza dhe shkëqesa, tuti kuanti këmë buone. Në shkrimë do të rësuej, në përbanka, blen milion. U shkoqen në kraruar dekorata gran kordon. E gërkoni me bal hapur kombivar për t'ju thëres. Gjith me emrin t'ingëllonjës ekselenca dhe shkëlqes. E të quen për hera një të tar, e patriot, e në ka zot dhëlloj, roft kë zot kë palo zot. Gran kordoni zot risate, që në gjithë në kam vendosur, është pështyma e gjakosur a dreut veremosur. E kohtu ku ke hipur të veshur në dere e zvarë, është të kom që ishë për dita, vare të kom për dita. E zotrot e kërë të disë, di që bërë të kamë. Kundër burit të vërdet, zërë vjerë. E na tunde, na lukunde, në përsala, shko në shkunde. Në basi dora, armiku të të në shok të heq për gunda. Roft miku i dyral që bërdita loze qesh, e të gradoj 4 shkall pëse i te 2 fjallë në vesh. Koha dhida dhe në kines, e do vi dhida që do të zhidat, të nga trasta për me kallur dhe mos që jashtë. Koha dridhet e përdridhet prej gradimit 4 shkallë, e nuk ju mbetet që në dorë, në që se vullë e zërë në bakë. Mirë po, ju, që s'keni pasë, asë nevoj, asë që të keshë, më përpara nga të gjithë ju i thatë armikut peqë, që të azinit një koktuk, a që ullët, u përkullët, sa në pragu në armikut vajtën si kopilu mullët. As ju hajt, as ju pjet, vetëm titullin e donin tihet. Tek sa fshati vajtë për digjet, krye kurva njëse krihet. Si dhe mos ju dredara, ju me zemra shtëndzira, ju dinak, ju shushunja, ju gjaktar në ersira, oh, qëna pasyri, qëna pasyri. Kunda juaj, ku nuk hyri, te ki miri, te ki ligu, te spiuni bëjnë dyri. Dala vera në përzyra, dala vera në bazar. E dala vera me dëkuaj, e dala vera me shqiptar. E vetëm, vetëm, dala vera. E në dëmë të këti vëndi, që ju rriti, që ju ngriti, që ju ngopi, që ju dëndi. E kujtoni ta shetutje, në të tila dalavera, u kuvaj ka do përtyp, zoge zoga si përhera. E a grushti do të bjerë për mi kryet të zuzarda, se koha është e maskarenda, po atë dhe më shqipta.